Pako pas operacionit në Lazarat për asgjësimin e toneladave cannabis sativa dhe arrestimin e personave përgjegjës për kultivimin dhe tregtimin e bimës narkotike, policia e shtetit bën publik ndërhyrjen dhe në zonat malore të qarkut Durrës dhe malësisë së Krujës. Në një operacion të koordinuar ku janë angazhuar policë të Durrësit, Krujës, forca të Renea, helikopter dhe 32 patrulla policie, është bërë mundur që brenda një jave të asgjësohen 16254 rrënjë cannabis. Policia bën me dije se kalimi në këtë fazë është bërë pas kryerjes së një analize të ollësishme të të gjitha të dhënave për kultivimin e bimve narkotike, si dhe marrja e të dhënave nga kontrolli ajror i territorit, marrja dhe përpunimi informacioneve për vendet ku kultivohet bim narkotike, dhe vënien për para përgjësis ligjore të autorve të këtyre veprave penale. Pas këtyre informacioneve, blut kanë kërkuar dhe ndërhyrje në teren në malsin e Krujës. Në fshatra Cudhi kam Shes, Malshesh, Bruz, Zal, Kroj, Madh, Bret dhe në zonat malore të komunës Nikël. Në fshatrat Mukje, Burja dhe Kurçaj. Gjatë kësa jave, policia sjaron se në dispozicion të operacionit të njësur kundër kultivimit dhe trektimit të narkotikve, ka vendosur dhe oficer të policisë gjyqësore, të cilët administrojnë dhe dokumentojnë çdo provë në terren për të mbyllur në kohë reale hetimet e më pas vendosjen e përgjegjësve përpara drejtësisë. Deri në këto momente janë proceduar 12 persona, ndërsa në përfundim të operacionit, policia bën me dije se do të hetojë dhe mbi përgjegjësitë penale të drejtuesve lokal, përfshirë dhe krerët e komunave dhe kureplesht në të cilët është gjetur e kultivuar bim narkotike.